gatuhen mi gjelp. E përdojnë gjelp për gatuar. Vetëm ti themi regjis, regjia të lutem, jo mos hani bylmet pas moshës 3, se një vjeçari nuk ka dot bylmet. Mos pini qumësht pas moshës 3. Kjo është rëndësishme që t'jemi ne korrekt. Shumë njerëz përdojnë gatimet e tyre gjelp. Me çfarë mund të zëvendësohet gjalpi apo vaj ulliri është një lloj zëvendësuese? Atëherë rekomandohet gjalpi për të përdorur për shumë ushqime. Gjalpi rekomandohet për shumë për të datuar, se gjalpi nuk digjet, kurse vajrat nuk rekomandohen për të datuar, qoftë edhe një makaron, qoftë edhe një gatim tjetër. Por më mirë do ishte që të mos datuaj me yndyrë fare. As gjalp, as vaj ulliri. Po varet çfarë do gatuash. Makarona. Po vaj... po vaj avokado. Po ja, dhe nuk flasim për vajrat veçantë që nuk vajnë njeri. Vajnë më shtrej, fillon Flori nga këto vajrat e shtrejnda. Flasim për vajnë rullirë dhe gjalpjen. Po dhe zjami është një opcion, zjami ka qenë një opcion gjithmonë, si dhe mos në zonat e veriut. Zjami kafshëve, që konservohet, besoj. Konservohet dhe nuk digjet. Në është me i vështirë, po aji nuk prishet. Edhe gjalpjen nuk prishet. Qoftë se gatuhet i makaron, mund gatuhet në mënyrë shumë të shpejtë. Në fjalë masi zihet makarona, se unë njoh mirë dhe sistemin e gatimit. Po. Ndrohet pak gjalpi, ose edhe vaj ulliri, mund ndrohet pak dhe përpunohet në shpejtësi shumë të madhe për 1 minutë, 20 minuti, përpunohet gatimi, pa e mbajtur gjatë në proces. Në përshpia mundet që masi zihet makarona, kullohet edhe jetë drejt në një tenxherë kur ka vaj, po themi, ose gjalp. Shumë pak gjatë ndosha nuk është e bën aq probleme për tretje. Dhe përpunohet në shpejtësi dhe të konsumohet makarona, që në fakt duhet konsumuara. Ti edhe kundër gjalpit, ëh? Po e ndyrna shazore, erën. Jo, dakord, dakord. Edhe vajt ullirit. Vajt ullirit ta konsumosh të pak gatuar. Po pra, për gatim e kisha. Për gatim pa tjetër, prisha, zhollej vaj, bima. Aji është me i mirë. Aji është me i mirë. Me i mirë, por nuk mund të presupozosh që datush me vajt kokosi.